Spari, cili do që është dashnor i votës, e ka mundësi të kandidoj si deputeti pavarur, të marë votat dhe të vi në këtë sal si vullnet i votës qytetarëve. Së dyti, ne poftohemi të refuzojmë zbatimin e vendimeve të gjykatës kushtetuese, sepse në fakt, drafti që kemi sot përpara për votim dhe që na është paraqitur nga kolegët që ishin mandatuar për të parë mundësinë e zbatimit vendimeve të gjykatës kushtetuese, parashikon eksaktësisht vetëm këtë. Së pari, i kemi krijuar mundësi çdo qytetari të Republikës së Shqipërisë dhe secilit prej kolegëve që harron që në këtë sallë është si produkt i vullnetit partive politike, me shumë pak përjashtime,